Gjykata e apelit nuk ka avunuar të shqyrtoj qështjen se kujt i përket vula në Partinë Demokratike. Pakor pasi gjykata e lartë zbardhi vendimin, në short u caktuan tre gjyqtarët: Alma Ameti, e cila do të jetë relatore, dhe Ibiza Bizati dhe Elona Toro pjesë e trupës. Tashmë do të pritet edhe caktimi ditës kur mbështetësit e Sali Berishës, të cilëve ju bashkua dhe Gazmend Bardhi, do të përballen me Lulzim Bashën. I vetmi vendim i marrë për këtë çështje është i shkallës së parë ku Agron Zhukri të drejtën ia dha Berishës, por që ka mbetur i pazbatuar për shkak të vendimit të gjykatës së apelit. Grupimet brenda Partisë Demokratike e kanë lexuar në mënyrë të ndryshme zhvillimin. Indrit Sefa nga Partia Demokratike e Lulzim Bashës vendimin e konsideron të rëndësishëm për fraksionin që ai bën pjesë. Për ne është një vendim i cili respekton ato kërkesat që ne kemi kërkuar dhe në ankimin ton, si dhe detyron gjykatën apelit, e cila duhet të vlerësoj në themel se a ka legitimitet Komisioni i Rithemelimit për të përfaqësuar Partinë Demokratike. Ky është thelbi. Nga ana tjetër, Franc Nuri nga Rithemelimi thotë se vendimi është tërësisht në favor të tyre dhe kundër Lulzim Bashës. Domthonë analiza e vendimit gjykatës lartë e shohim 100% në favor të Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha. Janë shkelje mjaft të rënda të evidentuara nga gjykata e lartë. Gjykata, arsyetimi i gjykatës apelit nuk plotson standardet më minimale të një vendimi gjyqësor sipas kërkesave të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës europiane të drejtave të njeriut. Gjykata e lartë argumenton se është apeli që duhet të jap vendimin përfundimtar, duke marrë në konsiderat se cilat palë duhet të jenë pjesë në proces, si dhe vlerësimi mbi procedurat e ndjekura.